përshëndetje nxënës të dashur. Sot do të zhvillojmë një sinë e rëmë simore, matjet themelore. Matjet themelore. Çdo veti e trupave që mund të matet, të krahasohet dhe të shprehet me një numër dhe një sipër katse quhet masi fizike. Për shembull, masi fizike janë gjatësia, masa, koha, temperatura, shpejtësia e tjera. Mirë po, të gjitha vetit e trupave nuk mund të maten, si për shambu gjyra, shia, aroma, apo era, e tjera, andaj këto veti që nuk mund të maten nuk janë masi fizike. Të gjitha masit fizike paracitën më anë të simboleve, për shambu gjatsin e shenoj me shkronjen lë të vogël, kohën zakonisht e shenoj me shkronjen të të vogël, masën me shkronjen më, shpecin me shkronjen vë të vogël, e tjera. Të matës një malsi fizike do të thot ta akrahasosht atë me njësin matës të caktuar për atë malsi fizike. Me antë të matës përcaktojmë se sa herë është më e madhe apo më e vogël malsia fizike dhenë krahasuar me njësin e caktuar të matjes. Për matën e masive fizike përdorën aparate dhe instrumente matëse. Për shembul, gjatësia është masi fizike dhe njësia themelore saj është metri që shënohet me më të vogël, kurse veglja ose mjeti për matjën e gjatësis është shiriti me trek. Si që përshirin në figur, shiritat metrik mund të kenë forma ndryshme. Për shembul, ta krasojmë gjatësin e një tavoline dhe të një lapsi. Nëse masim tavolinën, do të shohim se gjatsia e saj është një meter. Nëse masim gjatsin e lapsit, do të shohim se është 20 cm. Ta krahasojmë të ashtë, sa so herë është gjatsia e tavolinës më e madhe se gjatsia e lapsit. Tavolina pra që ka një metër, gjatësia tavolinës një metër, Gjatësia e lopsit 20 cm, shkojmë boras, 1 m është e barabart me 100 cm, thyje për 20 cm që ishte gjatësia e lopsit, i thjeshtojmë cm me cm, e thjeshtuim 1,0 me 1,0, dhe në mbetët 10, thyje për 2. E dini se thyje sa para që e pjestim, dhe e pjestu me 2, pe vjen 5 herë. Do të thot, gjatsia e tavolinës është 5 herë më e madhe se sa gjatsia e lapsit. Ose këndër ta, gjatsia e lapsit është 5 herë më e vogë se gjatsia e tavolinës. Pashtu masa, që shënot me më të vogël, është masi fizike dhe njësia themelore saj është kilogrami që shënohet me kg, kurse veglja për maqin e masës është peshorja. Si që po e edhe peshoret mund të kemë forma dhe masi të ndryshme. Këtu kemi edhe peshore elektronike dhe peshore të cilat e masin masën me antë dërhemve. ta krahasojmë tani masën e 1 kg miell me masën e 100 g miell. Sa herë është më e madhe masa e 1 kg miell se sa masa e 100 g miell? Në figurën 1 kemi 1 kg miell. Në figurën 2 100 g miell. Shkojmë baras. 1 kg miell është e barabartë me 1000 g thyje për 100 gram sa ishte masa e millit në figurën e dytë. Gram me gram thjeshtohen, dy zeroj thjeshtohem, dhe po nëmbetet 10 thyje për 1. 10 thyje për 1, ose 10 pjestu me 1, është e barabart me 10. Do të thot, 1 kg mill është 10 herë më shumë se masa e millit që është 100 gram. Ose, Masa prej 100 gram në figurën e dytë është dhe të herë më e vogët se masa prej 1 kilogrami që është në figurën e parë. Gjdo masi fizike ka vlerën numerike dhe njësine saj. Me antë të macës fituot vlera numerike masis fizike, por pranë numrit duhet vendosët edhe njësia mace. Për shemblë, Gjatësia të rejnit sportiv të një shkolle është L e barabart me 50 meter. Me L shënojmë masin fizike, këtë ras që është gjatësia. Baras, 50 është vlera numerike dhe M është njësia matëse e gjatësis. Ose, nëse marim masa e një trupi M baras 2 kilogramë, me më të voglë është masi fizike masa, dy është vlera numerike dhe kilogram është njësia matëse e masës. Dhe ty është të pje. Matë një dy trupa me gjatësi të ndryshme në shtëpin tuaj dhe krahasoni cili për tyre ka gjatësi më të madhe dhe përsa herë. Ka që ishte përsa në së dashurë? mero pafshën në një sinë